Mbrëmë të nderuar shikues, jemi në ditët e nxehta të Koriut, gjithashtu kemi edhe kampionatin, i cili është drejt fundit, por kjo nuk do të thotë që politika në Shqipëri është drejt fundit. Ka problematika të cilat në fakt kjo periudhë vetëm i ka fashitur, por nuk është se i ka shuar. Dhe ka problematika që fillojnë që nga rasti skandaloz, siç pam, i vrasjes për Zhëzllon, por janë edhe ato problematikat e thella të vazhdueshme të shoqërisë shqiptare, e cila në fakt, si që thot një ndëftuarit mi të sotëm, nuk është aqë zë sa e bëjmë në gazetarë. Gjithsesi, neve do flasim sot për një zonë specifike. Në fakt, fushata elektorale u përqëndrua te qytetet, por mos harrojmë që popullsia jonë më e madhe është në fshat. Ende 50% e popullsisë shqiptare banon në fshat. Kështu që unë kam kënaqësinë të kem sot dy të ftuar. Një është deputet i zonës dhe njëri është banor i zonës, por është banor pa kallasoj, sepse në qoftë se të gjithë fshatarët po tentojnë të vinë në qytet, ky është një qytetar që po kërkon të shkojë në fshat dhe po ngulet në fshat. Dhe aty do flasim për problematikat. Vinë nga një zonë e cila është një zonë historikisht e majtë, një bastion i së majtës, por që ka edhe një personazh historik të saj. Njeriu i parë që bëri rezistencën kundër pushimit fashist, njeriu i parë që filloi lëvizjen partizane në Shqipëri, besoj e dini, është Myslim Peza. Dhe unë kam sot të ftuar dy banor të Pezës. Njëri është banori thjesht, tjetri edhe deputet i saj. Po e filloi nga banori thjesht, në qëse janë që dy pak të rreshtimit të majtë dhe të majtë nisën nga thjeshtësia. Kam të ftuar Amarildo Pregapuzun. Amarildo, mirëseve. Mirëseve. Kam gjithashtu deputetin e zonës, Zotin Toni Gogu. Mirëseve, faleminderit. Mirëseve gjeta, shumë urime për gjithë rrisin që gjeta. Të falenderoj. Ju tashmë, si që thash edhe kur folim, jeni dy herë i nderuar. Jeni një herë i nderuar si pastor dhe një herë i nderuar tashmë si deputet. Urime për të dyja. Atëhere, do të filloj me juve, Zoti Gogu, si ndjeni si rishtar, si deputet, kanë filluar problematikat, kanë filluar banorët e zonës të vinë të paraqesin shqetësimet e tyre, juve se keni marrë ende mandatin, po njerëzit presin vinë të kapin deputet, çfarë bëhet, çfarë do bëhet, si po ecën puna. Në fakt ajo nuk është ndërprerë asnjëherë, le të themi komunikimi dhe çarja e halleve të përbashkëta. Ne kemi lëvizur në atë zonë për para 4 vjetësh me ti me shoqen edhe me fëmijët. Dhe natyrisht në atë kohë, përveç se donim që të shijonim, le të themi, thjeshtësinë e jetës së fshatit, që t'i jep fshati, me gjithë bukurinë e natyrës, por edhe me gjithë pasurinë e vlerave të jetuarit në një komunitet që është ende i lidhur me njëri tjetrin, janë edhe hallet e përbashkëta dhe ne këtë. Në fakt, tiranësit janë popull i butë, në fakt, më thonë të drejtën. Unë jam me origjinë Beratas, kam jetuar në Berat, kam ardhur në Tiranë, kështu që kam bashkëtuar vetëm me njerëz të butë, nuk di ti krahasoj me të tjerët. Po për të përgjigjur pyetjes tuaj, sfidat vazhdojnë ato sfida me cilët ne jemi ndeshur të paktën këto dy vitet e fundit, duke filluar nga tërmeti edhe pandemia, por gjithashtu edhe me sfidën e lashtë të titullit juridik të pronës, apo pjesa e infrastrukturës. Ata janë fshatarë të vjetër të zonës, nuk është se ka pasur ndërhyrje të popullatave dhe nga... Nuk e ka ndarë zonën ata në tokën në bazë të shkuarës të? Po, toka është ndarë në bazë të 7501-shit, të ligjit po, edhe, atërsh. Po, edhe toka e 7501-shit, po edhe toke babës, më thënë. Nuk jam duke folur për konflikte, jam duke folur për sigurime titullit juridik. Pra, një njeri i cili e gëzon tokën, do që ta gëzoj atë edhe me... Ha, të hipotekës? Të certifikatës pronësisë. E cila pastaj e bën atë pronë të pjesë të tregut të pronave të paluajshme, nëse ti do të ashes, nëse ti do të blesh, nëse ti do të rrisësh ekonomin bujqësore që ke ndërtuar, apo ekonomin blektorale që ke ndërtuar. Pra, janë këto sfida me të cilat ajo zonë ndeshet, jam i sigurt nështë asi i gjithë fshati yn, pjesa e infrastrukturës dhe urbanizimit miqësor, rural, është gjithashtu një sfidë tjetër, me të gjitha elementet, ujin, dritat, rrugën, qendrat sociale, okay, tjera me rap. Ka një... Kështu që, po,
jemi duke vazhduar ato biseda dhe jemi duke qarë ato halle që kemi filluar qëmë për parë me aqë sa mundemi, kuptohet duke lehtësuar dhe ndërmjetësuar problematikat e tyre për kundrejt... Zoti Gogu, ka akuzat forta... Ka akuzat forta nga opozita që janë përdorur fondet për tërmetin, janë përdorur gjatë fushatës elektorale? Opozita ka bërë një sër akuzash. Unë do thoshja komplet të kundërtën. Unë besoj, pra, unë nuk jam politikani i racës që kam 30 vjetë mërën politikë. Unë jam bashkuar Parti Socialiste për para 4 vjetës duke shërbyer si zëvendësminist i drejtësisë dhe pastaj në pushtetin lokal. Unë do thoshja që përgjigja që Partia Socialiste dhe Qeveria i dha dy fatkeqësive të mëdha, një natyrore, do më thënë, po të dyja kombëtare, njëra globale, unë do thoshja që është një balafaqim ose një risi përsa i përket dhëmshuris në politik, futjes e dhëmshuris në politik. Është kollaj të thuash tani që ke përdorur para apo shtëpit për tërmetin, por në fakt, atyre njerëzve u duhet dhe një qati. Disa nga ata vazhdojnë akoma të jenë pa qati në kokë, jo përshkak se nuk ka reaguar institucionet, po përshkak se procesi burokratik zgjat. Dhe kur do të marrësh një leje ndërtimi, duhet paraqesësh letrat e pronësisë, po përshkak të asaj që folëm pak më lart, letrat e pronësisë nuk janë aty. Pra dua të them që neve jemi jashtëzakonisht serioz dhe kemi qenë serioz që ditën e parë me tërmetin. Madje ka pasur edhe një akuzë që i keni ndërtuar shtëpit pa nxjerr leje të ndërtimit. Apo nuk është problem kjo? Shiko, opozita ka të gjitha instrumentat, si çdo opozit në një demokraci moderne, që ta përdorë, në akuzat e veta mos t'i lëshoj nga foltoret, por... Lopa bajgën, thoshtë e gjushejme. Po, mundet i quash edhe ashtu, por të shkoj dhe ti, dhe më thënë, me zi po presim që ata të vinë, le të fillojnë komisionet parlamentare, komisionet hetimore parlamentare, le të përdorin instrumenta si që janë kontroli lartë i shtetit, ka filluar tashmë për shumë, e kanë, dhe më thëmë, jam i sigur që e cejaket e tyre drejtë Spakut, e drejtë prokurorisë Tiranës, apo dhe prokurorisë të redhe e tjera, janë shtuar, kështu që kanë të gjithë mundësit për të sëndërtuar akuzat e tyre. Ajo që unë ditë të them është që si për para zgjedhjeve, si tani me ta, me banorët për të zgjidhur halet e tyre, është Partia Socialiste, strukturat e saj, qeveria, kështu që opozita i ka mundësin të mësoj pak nga dhëmshuria e partis, ose le themi nga dhëmshuria e qeveris dhe nga dhëmshuria e kësaj force politike. Pra nevojitet që ne njerëzve të bëjmë disa gjëra më shumë se sa të themi disa gjëra. Amalizo, ti e një banori ri i zonës. Pretendoj të bëjmë banori ri, natyrisht kam një, kam blerë një tokë aty, edhe kjo ishte edhe dëshira ime pse erdha, që të kisha një mësit një shpi aty. Ti nuk pritë nga se ti hyre bërë rrugën vetë, apo jo? Ashtu e mendoj, bërë rruga, akoma s'ka përfundu të mamë, dhe më thëmë, po pas në tërtimin besë se dhe përfundar në të mamë ashtu që duhet. Problematika që kam parë aty, në fakt, sepse është një vënd vërtet i mrekullueshëm, janë pasoj e 30 vjetë dhe fillove shumë bukur kur thej që janë të gjithë autoktonë, nuk ka të huaj, dhe më e bukur që gjithë autoktonë dhe akoma s'kan letrë, llogaritë ka bu politika për 30 vjetë, asë njoni s'ka letrë të mamë, dhe më shumë pak janë që janë të pajisu me të. Dhe më e bukur është që kur nuk e këto letra, edhe investimi, në to është i dyshimt, jo po nuk e mbjellë, se nuk e dije, po presë... Mund kaloj rruga, mund këtë në një projekt, mund këtë në një projekt, dhe kjo është një ndër fatkesin, më të më dhajë që ka nëvë fshatit tonë, fshatit jonë ka qenë një ndër perlat, mund të thëmë edhe të Balkanit, normalisht, më këtë, po është, ishte një vëndi rruajtur shumë bukur, i investuar në to për 25 vjetë, keq mirë, po ishte investuar në to, në kanalizime një e tjetëm, dhe erdi tërmeti 30 vjetëve, do më në tashi shukur po fillo të marri pak vetën. Po, imagino dhe tani që kërkon të marri vetën, janë pike ishto dokumentat që se cili thotë nuk e di që do bëhet, jo pa koma së shënda kjo, së shbo kjo, do më që është një tupi madhë për i kom të pakten edhe një penges shumë e madhë për investim. Plus ju pretë dhe shpresën, aty kam, ju në doshta nuk e keni parasysh, unë kam takuar shumë fshatarë, dëmëthënë që janë të pasur, dëmëthënë, po të thotë qëfar toke ka, qëfar prone ka, a i është shumë i pasur, i kamur. E dhe nuk i del mujë.
për arsye sepse tërkohën, do më thënë kultura e 30 vjetëve, e politikës më shumë, i ka bërë që ti do shetës tokën të bësh milioner, ti do të të kalio rruga të bësh milioner, do më thënë, është dëmtu shumë psikologikisht. Nuk e puno tokën sepse që faja më bujkë, e këto, po, kjo kulturë shqyqyrë, do më thënë, një mrekulikë, që këto vitet e fundit, pakten kam parë që është bërë trend, qoftë edhe nga... E dhe që më thoshin në Vlorë, a i dhe, nuk gjejmë punëtorë, nuk gjejmë punëtorë, do më thënë, blonjatët në përgjithësi nuk e kanë atë shprehje famë, o me kapele, o me dele, do më thënë, o dun oficer, ose dun të ruen baktit, blektor, po punën se kanë qef fare. Edhe Çuni Lavazhit ku shkova ishte Dibran. Kamarieri ishte nga Veriu, Shkodran. Do me thënë, ndërsa blonjatët vet, të cilët kanë një perlë, mund të thuash ndër qytetet më të bukura të Mezdeu, preferojnë të ikin. Më thoshte Bazhëziu i Tragjasit, i paguaj 500.000 lekë, thoshte, 500.000 lekë të vjetra, punëtorët, të shi janë pa shkollë, pa kualifikim, pa gjë për gjë, banojnë të shtëpi e tyre, i bie në totalim nga jo qatë mbetën në fund të muajt, marin më shumë se sa po të shkoni në Greqi, në Greqi ku shkoj? E di. Në Greqi shkojnë, që në Greqi nuk paguen, 600-700 euro paguen për të ruajtur baktit. Dhe kur vjen puna, preferojnë të shkojnë në Greqi, mos ka të bëjmë me ato të tëra, ama që ato bëjmë, të shkojnë të punojnë të amarillë, u bëhe dhe... Eksaktësisht, ky është e i problemi psikologjik që e kam të gjuar shpesh, për shumë që thonë, o, nuk kemi punëtor, nuk kemi i këshu, ose punëtorët preferojnë të ikin jashtë. Arsye pse preferojnë të ikin jashtë, shis sa interesante ishën atë të qëfar sa po the. Në Lavazhi ishë një Dibran, kamarjeri ishë një Shkodran. Arsye pse për shumë kamarjeri ishte Shkodran, është sepse në Shkodrë a i ka një rrëth shëqëror i cili e godet, duke thonë, pëse kamarjerë përfundove të gjithë ato, amë këto, hajde burpim kafe, bëjmë këshu, që qërë kamarjerë këllë letërë kamarjerë tjetëri. Më këmëton, do më thënë, po të shikosh, pun ka këtu, bilës gati-gati, mund të thëmë që asë 20% e potencialit që i prisë nuk ka fillu të ndizet. Prap ka lëk e politika, më njënë se si ka vepru, që ka dhonë këtë të kurje, do më thënë një turp ndaj punës, ose turp ndaj, ose mos informim, mos informim. Të bijem të flasin të shkamë konkretisht. Ti ke qimë biznesmen në Angli, ke pasur si përmarje, dhe ndodhë se të vishë në Shqipërinë. Në fakt, Anglia është vëndi që të ashti po e gjuajnë që të gjithë emigrantët, ata të punëtorë të krau, por edhe biznesmenës e më kanë thënë që është i kolajtë për shë u lekët. Po, bëhet larje bukur, po. Po, ti bëre anasjelëtën, dhe më thënë, hoqë e picirën për të këthyrën në Shqipëri, se mbajnë mëndë peripecit, jo makinat, nuk të registronin. Qa ka më të mirë Shqipëria, së sa pakaluar në euforit? Pakaluar farën në patriotisme, harroj patriotisme, zënës e se jam shqiptarë, harroj këta. Shqipëria është një vënd, po të krasojme, Anglim për shumë, është një vënd që ka një popullësi te për të dashur, te për të komunikushme, te për njerëzore. Ka një kohë të mrekullushme, ka një shtrirje te për interesante. Pra, nëse, pa e marim këshu, nëse ke një rogë të mirë, ose ke një punë të mirë, në mëgjestje në maltë, nga drega të nuk e di dikun në i fshatë ose në i gjohë, dhe nga dagat i e në plashë, mërë në ditës. Këtë ty nuk ta jebë do të Anglia. Dhe mërë në 20 km, apë? Mërë në 20 km, apë i ketë të treja. Mos të në nga 3-4 që i kumë... Këtë thonë dhe italian të jugu, të më thonë dhe italian të jugu. Atere, po të amanim nga kjo aspekt, që duket dhe më aspekt qefi, në fakt, shive nga kraut tjetë, aspekt biznesi. Ti ke mundësi që brënda ditës, për shumë të kontrolosh 4 biznesën nëse i ke në 4 zona, ose 3 zona. Pra, ka oportunitete të jeshtë zakonshme. Dhe e keqja shqiptare ka qenë jo vetëm politika, po mënyra se si është bërë politika, se gjithmonë e themi politika, politika, politika. Politika përgjithsisht kjo është në gjithë Europën. E keqja ka ne ka qenë sepse ka qenë një politikë bastarde në kuptimin e të sharës, e të ullurës poshtë, e të shkatërimit të kundërshtarit. Do më shumë, si të kemë mundësi të shkatëroj? Përbëndet familja, me gjitha format, bravo. Dhe qëfar bëri kjo, kjo kryoj
Po të shikosh, dhe e ndimuan nga OJF-at e famshme, se shumë vënde i kanë lagu këtë OJF-at, se janë të merë për një kontë, krijoj këtë të personave në nevoj. Një gjë ka njërë shumë nevoj. Mu këthe prapë të Shqipëria në... Këte po të them, aty do dalë, shumë shpetë. Dhe duke kriju këtë, doli që ti mund të marrësh një ndim ose një diçka duke lujt gjynofqarin dhe jo ti futesh punës që mund të bësh shumë më shumë. Kjo ka kriju atë që thotaj ikses po shkojmë punë ose më kuto shkryu kë fryma që shky punëtor. E di kush është ndryshime, pse ta përmenda problem në Vlorës. Unë për shumë, po marrin vetën time, kur për para se t'ikin në Angli, kisha një pozicion jo të keq, shoqëror, financiar, një tjetër. Puna e parë që mundesh me bën në Angli, ose të e nesërmja që u zgjova në Angli, ishte të kap çfarë pune është, çfarë pune ka, çfarë turpi bie. Mu kupton? Qa do pune që tjetë? Qa do pune, të kemi të sigurim jetesën. Dhe kjo ndodh dhe me rinin tonë, kjo ndodh edhe me punëtorët tanë. Pra, është një problem më shumë psikologjik. Ta. Dhe me të rritë ka ndodhë një problem shumë, akoma më i madhë, që mendojnë që me një shkollë ose me një diçka jurist ose diçka, do bëhen intelektual. Dhe këta intelektual, kur hikin jashtë, që thonë dhe ikim jashtë e kjo, përfundojnë me lloj-lloj punë, që ke shtëpitë barit e tjerë me radhë. Pra nuk janë më intelektual, thjesht arrin të kuptojnë jetën se çfarë do të bëjnë. Bazat e veta. Dua të pyes si pastor, dhe jo si politikan. Qa është kjo psikologi që është futur? Psikologia e mungesës së dëshirës për punë. Unë jam një personaj publik, Toni, dhe kur vete më takon të punë, nuk e kam për turp të kap pompën e lavajit, të laj vetë, të ndimoj punëtorin, kur bën laqë, e shof që s'ka rendiment, e kap vetë lopatën edhe ja bëj gati laqin. Nuk më duke turp kjo punë, do më thënë të punoj, kuptot, kur punoj shfintime, të s'jam si për marë, ose të bëj duart me graso, kërë ndërko që po pres mekanikun të mëndroj filtrat e vajt, jam marë unë filtrat ja qoj, nuk është. Këtu është një gjithë, do më thënë, është ajo, nuk e di, më duket si mua, pasaj e shpjegon që, më te përsi ajo e psikologjia e mafiozit, po më pa duke punuar ky, kujton se unë jam i dobët, jam i nështruar, mund të më hypi një qafë, nuk e di, pëse ndodhë? Do thoshja, dhe këtë nuk po e them si pastor, se në fakt nuk është se jam, formimi më është formim juridik, pra unë jam jurist. Oke, e di, po e njërë dhe anën e shfitrore. Do përpiqem t'i përgjigjem pyetjes, duke mos pretenduar që këtë gjën unë e njof mirë. Por, si pas... Jo, gjithë të gjësh individuale, është të rusë, është e vështrimit. Si pas këndvështrimit që unë kam fituar një jetë, qoftë nga përvoja, qoftë nga ato gjëra që kam lexuar, kam vënë re që në rastin më të mirë, ne kemi një keq kuptim për punë, duke konsideruar punën si në dëshkim, dhe jo ne, ka një ese shumë interesante në fillim të shekullit, një sociolog gjerman, fillim shekullit kaluar, Max Weberi, i cili analizon Europë, dhe do më dhenë, ajo titulli eses është Shpirti i kapitalizmit dhe etika protestante e punës. Është libër shumë i bukur. Dhe në atë gjën, ne kuptojmë që puna në fakt është një thirrje, ose njeriu gjen kuptimin e jetës përmes punës. Pra ne jemi krijuar për të punuar. Dhe përmes punës, ndryshe nga gjitha qenjet e tjera në këtë kozmos, me kaq sa njohim ne, përmes punës ne jo vetëm që transformojmë realitetin që është rreth rrotullnes, por duke bërë atë gjë, marrim edhe një kuptim të ri për jetën tonë. Ndërkohë që ka një, po themi, këndvështrim tjetër që puna është një lloj ndëshkimi. Pra, shpreha jonë, ti ishte puna e mirë, punonte edhe mbreti. Në fakt mbreti bën një punë se qeverisë. Ja lëm të gjitha edhe prifti, edhe beu, edhe i them gjithë. E kështu me radhë. Po, ose punon edhe beu, eksakt. E kam edhe në fakt të gjitha ata kryen nga një punë, por ideja është që puna e rëndë është ndëshkim. Dhe kam përshtypjen që ka të bëjë qoftë me të kaluarën tonë, qoftë me kampet e punës, qoftë me punën fizike si një mjet ndëshkimi. Pra, asnjëri nga ne kur do të lavdëroj fëmijët e vet,
kur për shembull kanë dalë mirë në shkollë, kanë bërë një projekt ose thon tani të keqë mbavi je ti e gati që të fillosh një punë të mirë. Po përkundrazi, themi hajde të targetojmë. Pra, ideja është që të gjithë ne kemi besuar që mënyra se si njerëzit mund të shpërblehen janë përmes argëtimit. Kështu që na duhet, mendoj, na duhet të rikuptojmë punën. Por për mos ta nxirrë për ta kthyer prapë në bisedën për ta sjell dronin në Vaçar 5 dhe ndroq ku ne jemi, ka shembuj të mrekullueshëm djemsh dhe vajzash që sot që ne flasin e kanë kapërcyer këtë gjë. Se e kanë parë punën në, se janë prezantuar me punën në familjen e tyre në vitet 90, fillim vitet 90, se janë prezantuar në Greqi, se janë prezantuar në Italia në emigracion, nuk ka rëndësi. Ata sot janë duke punuar dhe kanë mundur, qoftë përmes bujqësisë, qoftë përmes serave, pra jo vetëm të nxjerrin produktet mrekullueshme, jo vetëm të gjejnë mënyrën për t'i çuar ato në treg, ku këtu fillon sfida, ata kanë nevojë për të dalë në treg më lirë, më shpejt, më mirë dhe ndaj ne duhet mendojmë, po themi politikë bërësit qoftë në nivel... Mos e hedh fjalën për kooperativat, no? Ajo është një ide që mund ta, ajo është një ide shumë interesante. Gjithë izraelitët, izraelitët me kooperativa e kanë kthyr shkretirën në tokë diellore, por ajo është një ide shumë interesante komunizim... sepse mund të diskutohet edhe pjesa e kooperativës. Por për të përfunduar këtë gjë, pra shembujt e mirë të punës, ne duhet që të fillojmë dhe t'i vendosim, po themi si modelet e jetës tonë shoqërore. Natyrisht mos e shkojmë në ekstremin që kemi pasur jo, në po them kibuci, në kohën tonë. Kibuci është heronjtë e punës socialiste ishin jo, me vërtet sa njerëz të mrekullueshëm, super të nderuar, por për shkak të propagandës bëheshin Zoti Gogu, duhet të bëjmë një diskutë. Mund t'i themi propagandë, mund t'i themi futje një lloj mentaliteti të punës. Sa më kujtohet, se kur shihte për shembull një hero të punës socialiste, që ndërrote gjithë Shqipëria dhe mund thoshe do të gjysëm lafi për atë, thoshe, oh, ky që ka modeli. Dhe problemi, do më fani për ndërprerin, sepse më dha një indicje, diçka që the, ishte kjo që në vitet 90, gjone pa që në menu, mi ishte që do vitet Çeku Bardo, ishin topa, unë për vendimin me ndoja si topa kështu dvejgjel, jo thes, në dhejzit në bishin ko. Dhe, për te shakas, që fa kjo del është që ne do bëjmë të pasu pa punuar. Ne kemi punuar shumë në diktaturë, ne punuam, ne nuk do punojmë, ne do bëjmë qef. Kjo është paka shumë dhe u dëmtu. Politika bëri pikërisht këtë, bëri një dhe nuk është se fola pra politika dhe duket sikur përsëris po të njëjtën gjë. Jo. Për mendimin tim është një shkencë psikologjike se si janë godit tërë vendet e lindjes. Po vendi jon ka pas fatin më të madh se ka pas një gjeni se Sali Berisha, domethënë që ka dëmtu gjithçka. Në ja futi 360 gradë. Jo, domethënë dy unë kam parë disa personalitete të botës që kanë bërë këto ndryshime të mëdha dhe më gjeni se Sali Berisha nuk mund të gjej se si një mund të përçash një popull që kishte mos harro kemi qenë 99% gati të aftë për punë. Në 90, po, dhe një popullsi 97 vjeç. Kesh një popullsi 99, le të themi 90%, le të themi 70%, 80%, të aftë për punë, sa di që. Jo, ishin popullsi edhe më e re Europës. Është pasuria më e madhe që mund të keti kohë. Sot po e kuptojmë në fakt. Është pasuria më e madhe. Dhe çfarë ka ndodhur? Me që përmenda politikën dhe po e sqaroj këtë që mos të dalë sikur po flas prralla, çfarë ka ndodhur që gjithë kjo forcë për punë, me anë të mediave, me anë të politikës së shtyr jashtë atë dhëllt. Gjithë forca reale, forca e aftë për punë. Dhe ngeli gjithë forca e pa aftë. Dhe u bën të pa aftë dhe psikologikisht, pra shumë veti shikon për shembull që janë të, si më thëmë, nuk kanë asë fuqi. Ti kujtos është Dembele, ai nuk ka asë fuqi, se shprerë psikologikisht. Jo shprerë shpresa. Okej, atëherë, kthehemi prapë të zona juaj. Përmendëm kooperativat. Se mos na e marrin këtë emision që dona me veshin e njerëzve me kooperativa, po. Historikisht, themelusit e marksizmit vinin nga hebrejt. Hebrejt, kooperativën e kishin në genin e tyre, sepse bashkimi forcave është e vetë një mënyrë që të mbjetosh në shkretir, ishte një diçka komplet logike. Qka mua më bënd të mendoj që momentalisht, në një copëzim toka shtëtil, nuk ke që ajo bënd më se ti au ke qua rrugën aty, shteti nuk ka që a bënd më. Nuk mund të bëj më pika grumbullimi, nuk mund të bëj më industri për njëri që prodhon vetëm, që a themu, në 100 kg domate. Mua më ka ndodhur me një, kur kam qenë konsul në Itali, më vjen një
nga Gjirokastra dhe thotë, shikoj, mund të bësh ti për eksportin tonë në Itali. Dhe unë interesohem se në atë kohë kishte filluar sistemi supermarketeve Auchan, merrte djathë feta nga Greqia. Dhe u interesova në bari dhe i thash, a mund të merrni nga Shqipëria? Po, tham, certifikohet gjithë thjesht me sa doni, i thash, po ne thash duam me salarisht, tha, një maun, tha, në javë, tha, në dy javë, ka që në shkonë. Marë në telefon këtë dhe i them, e bëndot një maun në dy javë, jo më tha, unë një maun, tha, bën komplet zona ime, tha, qa. Do me dhenë, është ky copëzim pune, kjo munges, le themi, bujqësie intensive, që, do me thëmë, politika duhet të shpik një ide, qa t'ju bëjë këtyre njerëzve. Keni ndo një ide përveç se kësaj, okej, okay, ja u dham titujt e pronësis, qa duhet të bëjnë më vonë në këtë fshata? Por nuk është vetëm pjesa e titullit pronësis. Kam përshtypjen që ka tashmë një program që ka filluar të zbatohet dhe jam i sigur që do të përmirësohet, por nuk është se unë jam personi i duhur për ta shprehur dhe për ta shpalosur. Kryeministri tha që jemi sondi që investojmë më shumë, thaa. Eksakt, pra, janë disa elemente të programit të bujqësisë. Njëra nga to kanë qenë subvencionimet dhe grantet që janë ofruar fermerve, qoftë në përmjet programeve të Ministrisë Bujqësisë, po qoftë edhe në përmjet programeve të Agjencisë Zhvillimit Bujqësore dhe Rural. Dhe ajo çfarë po shojmë është që në të dyja rastet, aty ku individi ka arritur të ta themeloj eksperimentin mbi etikën e punës dhe me një plan biznesi të mirë, kanë arritur të ndërtojnë një ekonomi shkallë, ose duke u bashkuar, pra ose duke u bashkuar jo domosdoshmërisht në kooperativën socialiste, por duke bashkuar kontributet e tyre dhe duke ruajtur secili pronësinë vet mbi gjën, por bashkojnë le themi produktin që prodhojnë, pasi e standardizojnë dhe fitimet pasaj ndajnë sipas kontributit tyre, siç kemi rastin e Xharës, nëse unë nuk gaboj. Por kemi dhe raste ku janë. Po Xharës është një shembull i shkëlqyer. Kemi dhe raste. Janë grek ata, problem. Kemi dhe po është ai rast është në shumë vende të tjera. Pra, ato lloj fermash, ato lloj plantacione. Okej, nëse kanë filluar më po më habit po. Kanë filluar dhe në vendet e tjera. Ai është revolucion, nuk e di, kështu në Xhar? Ja. Unë kujtova se kisha kaluar kufirin gabimisht. Sinqerisht. Po. Shko, ta rekomandoj. Ujselsin e kohës së verit, e kishin parcelat në mënyrë magazinat të përbashkëta, një kish në mes të fshatit, shtëpi të gjitha të më fal tonë. Jo, s'ka gjë. Shtëpi të gjitha të sistemuar ata. Dhe unë mendova, kam gatruar rrugën, kam kaluar në kufir rrugë fshati, kam dalë ata në Greqi. Një mrekulli. Do të sapo përshkrove elemente të projektit apo elemente të programit bujqësisë, që do të thotë rimëkëmbje e të gjithë infrastrukturës vaditëse dhe ujitëse, sepse kjo është sfida që ne kemi në zonë, pra gjatë viteve, qoftë përmes kontributit të keq të njerëzve, po qoftë edhe përmes mos kujdesjes, pa kujdesis, vepra madhore që është dashur. Pllakat e betonit kanalit nuk e ka marrë vesh. Eksakt, pse u heqi, pse i heqi. Vajtëm një shkullën, jo, se kuptova. Po ato pastaj ndikojnë dhe në erozion, sepse pa tjetër, në mbylljen e kanaleve në... E kështu me radhë. Pra, dua të them që ne sot jemi duke parë në zbatime sipër një projekt i cili do të bëj bujqësinë shqiptare, jo vetëm që të mundet i shërbej turizmit shqiptar, po ka filluar tashmë eksportin, ne e shofim pra ke zona caktuar, pra Myzeqea ka filluar të hynë punë, e shofim për ditë se si ata janë duke shërbyer produktet e tyre në tregu ndërkombëtar. Ndërkohë që dhe tregu vendas është në kërkim, pra të gjithë neve këtu duam ushqimin, pra duam atë perimin sa më cilësore kështu me radhë. Pra, rimëkëmbje të gjithë veprave të infrastrukturës bujqësore, subvencionim i bujqve dhe i blektorve, dhe ndërkohë gjithashtu ekzistojnë dhe skema që trajnojnë bujqit edhe blektorët, ndërkohë që po dëgjoj dhe teknologjia do të vinë në shërbim të tyre. Pra, në momentin që ata do të fusin dhe teknologjinë, do të mundet të rimëkëmbin edhe më shumë fermat e tyre. Dronët pse i keni marrë në burë, diçka? Për cila dronë e keni fjallë? Për këto dronët që vajti në Turqi, Rama i mori. Me sa di unë janë pjesë e sigurisë. Po vendose diktatura, pra. So, nuk... A me gjitho? Jo, ma... është interesantë, për shumë, gjithë kjo, se po të shikosh, 5 vitet e fundit, të jemi real, ka fillu këtë trendi i të shkuarës në fshat, ose të investuarës në fshat, ose të kryimit, sa gjërëve perlë fare në fshat.
ku vjen nga jashtë, është një problem shumë interesant, se ku vjen nga jashtë, jo se i bësh më i zgjuar, ke parë diçka tjetër. Dhe më ka qëllu për shumë me shokë mi që kam kalu mes një fshatë, kam thënë, o të merë, o që është kjo. Dhe ato nuk arrinë ta kuptojnë dot, të gjithë miqtë mi nuk arrinë ta kuptojnë dot se çfarë stresi më japin mu ai lloj ndërtimi që është bërë për 30 vjet. Pra, fshati sot është, si më them, ka shku mbrapsh dhe po i duhet më ardhë për para. Se folë për rastin e ati fshatit, që thi të gjitha janë sistemuar të gjithë ndërtesat e një tjetër. Marim rast me pezës, që më pezë dvogull, ka ndërteza 5-4 në fshat, asi pejmë për para. Të më thënë që këtu nuk ke që të bosh më fshatit, se ke shkatru, e vetë me gjohë është të veshë perde për para me pejmë. Që ta bësh fshat. Jo, nuk harri ta kuptoj. Në qofë se jetës në autostradën Durrës Tiranë, janë këto fshatrat anësore, dhe ti ke në majtë e kodës i ka këputë edhe një katër kaqe tjetër, jo, që të dalje si bajonete. Në qofë se ke vënë re. Dhe balkoni referodu, se qa mund të duhet balkoni në një ndërtesë? Jo, qa për që mu është kjo, dhe më thënë qa e bo me humor. Në qofë se plaja është këtu, kjo e bo mu këtu në cep për skazin që slef vend për asi pen para. Do më dhënë, një të mërë. Dhe... Ndoshat kapital të blokuar në një godin të tilë, ndërko që ta shëndrosh ose ta barazoshat kapital me një vresht, me një plantacion, që fatë mirësisht ta një pëndodhë. Pra të gjithë buqri, të gjithë fermerët të cilët janë futur në këtë biznes, mëndësia e tyre ka filluar të ndryshoj, sepse a i thot, me këtë kapital, unë mundet të vazhdoj të mbjell më shumë, dhe unë mundet të vazhdoj të mbashtroj më shumë, dhe jo të bëj katin e 4, apo katin e 5, për të bërgarë me vlajnë, apo me fqinjin, Toni, që ka shpirë më të lakë. I dashur, se po delë sigur unë vetëm humbasë rrugët, po vetëm këto dyra se janë ku nga trova rrugë, një herë po doja të kthesh nga baraja ti të shkoja në Vlorë dhe hyra në një rrugë sekondare që kalonte nga Patoshi. Kolombi ndroi edhe Kolombi ndroi rrugën, kështu që në rregull. Po pra, në rregull jam, po janë dy raste signifikative, domethënë, vetëm këto dy herë kam gatruar herë tjetër. Në 30 vjet që jap makinën. Dhe zbulova prap një diçka si Kolombi po në anën e keqe të gjithë. Kompleta ajo zona e cila midis Beratit dhe Vlorës, e cila është Toskanë. Do të thonë, unë kur kam prur një mikun tim, ishte primari i okulistikës i Tarantos, dhe e qova të viziton të atë zonë, a i tha, kjo është Toskanë, tha. Qarë bëni u pse vini në Itali, tha. Sepse ajo është e mbrojtur nga erërat, po ka erën e detit të cila i vjen, është një mrekulli si që shpjegojnë këta që meren me bujqësi. Dhe unë pash shtëpi 4 kaqe, të cilat amortizimi kishte ngrënëse, 4 djemë t'ju kishin nikur, aje kishe bërë me 4 kate që të mërëthe nga një kasë të cilin djalë. Dhe i kishe mbetur vetëm, le themi, kishin mbetur vetëm plejtë. Dhe kishe filluar amortizimi, po prishëshin dyrët, po prishëshin dritaret, po prishëshin... Po rënohe gjithë shka, ndërko toga ishte e papunuar. Dhe kjo, unë mendoj që është ana dramatike e fshatit për momentin. Që duhet vën dorë në mënyrën se si ti bëjmë këta njerës që dhe rrinë këtu. Ose për nuk e di Baldushkun, juve e kapni? Eshtë Lugina Fqinjë, por unë nuk punova kësa e radhe. Okej, ditë them këtë, në Baldushk, e cila është prap një tokë e mrekullueshme, tokat janë papunuara. Po të duash të shkosh ti të blesh një tokë, të thonë po duhet paguash edhe taksat e 30 vjetëve. Dhe më thonë, nuk kanë punuar, nuk kanë një ndjenjë për punë, drejtë që mori Baldushku është afër Tiranës dhe në kohën kur s'ka pasur rrugë ti mund të bie fare kollaj në Tiranë. Pra ka një mungesë interesi për punën. Si do t'ja bëjmë që ky fshatar të bëhet prapë i interesuar për punën? Përveç programit dhe të vendosurit në vitrinën e mandatit të tretë, do të thoshe ajo se si ishte në mandatin e dytë, por në vitrinën qeverise, si një nga gjërat më të rëndësishme të qeverisjes së këtij vendi, u mësoj që si çdo gjë tjetër, sepse ju është përshkruar shumë mirë që vështirësia është ky udhëtimi nga këtu. Pra, domethënë ky është udhëtimi më i gjatë që ne njerëzit bëjmë. Dhe ai udhëtim fillon në fëmijërinë e hershme. Pra, ajo çfarë ne shohim sot është prindër të dëshpëruar që fëmijët nuk kanë arritur dot
të joshen ose të shohin të ardhmen e tyre në atë ekonomi bujësore dhe blektorale që prindi ka krijuar. Madje mundet ke dhe nga ata që e kanë përbuzur. Dhe çfarë u ndodhësh, u duhet që të shkojnë një 2-3 vjetësh, ta bëjnë këtë punë, pra dhe historinë e djalit plankprishës, ta bëjnë këtë punë që bëni për baban e për nënën e tyre, ta bëjnë tek Jorgo ose tek Giorgio, dhe aty të ndriçohen dhe të thonë, oh, po një sekundë, se unë këtë e bëja për babin tim, dhe unë këtë mund ta bëja dhe të kthehen dhe të fillojnë dhe njëherë tari për të rinë atë gjën. Kështu që nëse ne nuk fillojmë herët, që në qerë dhe që në kopësht, që herojnë e fëmijëve tanë, të cilët edukatorët, mësusit, vetë prindrit, të fillojnë të jenë njerëzit e punës, fillojnë të jenë njerëzit që shpengojnë kohën duke transformuar atë tokën rreth e rrotull tyre, por përkundrazi do vëmë ca anti-heronjë, të cilët bëhen të famshëm duke mos bërë asgjë, ose në rastin më të mirë, se në rastin më të keq është duke prishur dhe Terezinë e tjerëve, neve nuk do jetë udhëtimi gjatë, do jetë udhëtimi gjatë. Por ajo, për shembull, e ndjek në mediat sociale prengën e mrizit të zanave. Dhe gjëja që mua më mbush zemrën dhe më kënaq është se si ai merr fëmijët e vet gjithmonë. Tani unë besoj që ajo gjëja që ai nxjerr është thjesht një moment i atij programi të gjerë edukativ. Po e miqson pra me punën duke i thënë që ne jemi krijuar për të bërë këtë gjë dhe kjo është gjëja më e mirë që ne mund të bëjmë në këtë rrugë. Pra mundet të me elementet e kësaj toke ne të mundet të krijojmë një gjë që s'është aty para se të vinim ne dhe jo anasjelltas. Kështu që po nuk filloi kjo gjëja që çdo prind fermer të mundet të filloj dhe edukimin e fëmijëve të vet. Dhe neve të vimë në ndihmë strukturat e tjera duke i lehtësuar jetën në një farë përmes programeve sociale të ndryshme që ai ta bëj këtë gjë më lehtë. Do jetë një çikë e vështirë. Pra e gjithë gjëja është duhet filloj më njëherë programin. Edhe ana psikologjike. Nuk mundet, domethënë rizgjimet shpirtërore, sepse jemi duke folur për një rizgjim, pra jemi duke folur që pa pritmas, atë luginën ta shohim jo më si një bezdi për të ikur një orë më parë, por ta shohim si një aset mrekullueshëm që nëse ne e transformojmë, do të kthehet në një vend ku do vinë të gjithë. Që të ndodhi kjo gjëja, nuk ka nevojë, domethënë nuk është vetëm presioni nga lart poshtë, presioni qeverisës apo presioni elitave. Ka nevojë edhe për presionin nga poshtë lart dhe ky është momenti ku njerëzit fillojnë të zgjohen për të kuptuar agjencinë e tyre të punës. Domethënë punën nuk ta jep shteti, punën ti e ke brenda vetes. Tu desh të shkoje në Angli për të kuptuar që puna ishte brenda vetes. Pra në momentin që ne kuptojmë dhe kjo është gjëja më transformuese që ne kemi, përmes saj ne mund ta adhurojmë, përmes saj ne mund të bëhemi fëmijë të mirë, përmes saj ne mund të bëhemi qytetar të mirë. Domethënë atëre ka ndodhur rizgjimi. Sepse ti shkon ja jep dhe kur ai thot që pse ma dha ky mua këtë programin, kush e di se do vota. Pra ka dështuar. Në fakt mua më bën përshtypje, po të shikosh, ke merr çfarë do revistën në botë, merr revistën Panorama, ka një artikull për ndër 60 faqe, 100 faqe ka, mund të ketë 2-3 faqe për një po edhe kjo çdo 2-3 numra, jo çdo numër për një rast kriminaliteti, trafik droge, një kosk mafioze. Shumica e saj ke njerëz të punës, më thonë, lexuan pa fund që nga një inxhinier, konstruktor, Ferrari, që kishte lënë punën dhe kishte vajtur, kishte marrë fermën e të jadit dhe prodhonte një verë shumë specifike, të cila shitej me numër të limituar, por me çmim shumë të lartë, dhe ai thoshte ta fitoj më shumë se sa fitoi te Ferrari. Te Ferrari fiton të 20.000 euro në vit me gjëra fjala. Dhe ishte kthyer, kishte investuar në atë punë. Ose njerëz që merren me artin, ë, tendencat e reja të artit, dhe kjo është ajo që them unë pas saj, që është ajo faji jon që po të hapësh blogjet tona, ti ke brenda 70%, 80% lajme, vetëm krime, dhe pasaj meren qa ishte baba i ati që vrau, qa ishte gjyshi ati që vrau, qa ishte nëna ati që vdiq, si vdiq, dhe kryojmë një kulturë krimin, e në fakt kemi kryuar kulturën e krimit, po ta shikosh, këtu çmohen ata që kanë forestrada shumë të shtrenjta, që nuk punojnë, që janë... Në qëtë bodhen ka forestrada shumë të shtrenjta. Pata një debat, se ishte shumë interesante, kjo pata i debat me... Një debat misor,
në Facebook me një mikën time, mikën mrekullueshme, e tota në Gjermani. Dhe se stashon, do të thonë që për punën e Shqipërisë, diçka e bukur, nuk e di se çfarë. Dhe ajo tha, shkruajte aty poshtë, po ku të vish tha? I thashon, Shqipëri. Tha, po e krimi e njërën tjetërën, filloj duke folë. I thashon, a e di sa krimi e mbojnë Gjermani dje? Musë e disha fare, në fakt. A më të vëdhëm i thashon, a e di sa e mbojnë dje? Jo, thas, kusë në Shqipëri, tha, po vritën për ditë. Edhe i bëra një klikim në Google, dhe nëzorët diçka shumë interesante. Ishim vratë tre vetë me thikë, mes qytetit. Dhe lajmi ishte, kishë ndodhë një ngjarje, ku janë vratë tre vetë me thikë. Kaq, as emër, as mbi emër, do me thonë, as i lëgjë. Pjesa tjetër, do me thonë dhe, qëfar pash një diçka, ishte që vetë ajo gazetë në cilën e pash, të është e një mund të informojmë ngjarjen, po nuk meremi me, si më them, pështjellimin e personazheve, e krimit, si u vra, pse u vra, njërën tjetër. Ajo që duat në zjerë nga gjithë kjo, ishte që po të marrësh rrugët e Londrës, krimet që ndodhin atje i bie që ti mos hypësh avionit në jetë për Angli, po ti marrësh si që janë realitet. Dhe i shef me ashtu titrat vogla, mund t'i gjesh në një gazetë lokale, po shumë shkurt. Dhe që fa dëgjon në të vërtet, është të marrë në krasim me Tiranën. Për shumë Tirana shumë misore. Jo, me gjitha të duhet të jebi ke... Shqipëria nuk ka zonë që ti nuk mund të hysh natën. Asnjë qytet i Shqipërisë nuk ka një lagje ku ti nuk hyn dot. Po në Liverpool ti nuk hyn dot natën. Ka zona në Liverpool që ti s'hyn dot natën. Po ke zona në New York që s'hyn dot natën. Ke nuk ke në zona në Milano, në Via Padova, paktën në kohën tim ti nuk futesh dot natën. Në Londër ke zona. Domethënë un kam shëtit në shumë zona që as Allahu ka të zona që s'hyn dot natën. Bëjnë shaka, më kupton të thonë që po hyrë natën, domethënë parën të mojnë gomët makinës. Aqë e ullin krimi, nuk të mojnë makinë, më të mojnë gomët e makinës. Ose në bari, të pakën në konë kur kam qenë unë, kanë qenë lagja ja pizha, ku ti nuk mund të vjetë do të natën, kisha friktuje natën. Tani, në një ditë, ku dikush ka hapë një fenë për te makinat e shtrejnë, ta ka një diçkanë. Kur erdi Mario Monti në Itali, filloj i zbrise nga makinat edhe nga jahtet, i thosha mi justifikoni një qikta ardurat. Edhe pronari i ilit, që kishte bërë një gol, edhe i në për logari, e degdi si jahti në Kroaci, mos jahtë se kuestroni. Po, këto janë në qëto vënd, është i gjëti. E merë makine buku një gjithë, për shumë, unë jam habit edhe në Londë, për shumë, një person që s'ka punu kur, ka një makinë 100.000-200.000 euro. A më të që shumë kollaj për policinë e Londrës, paktën për psikologjinë që ata kanë, që të thonë dalo, ku i ke marë. Se një më të. Po ajo që fa përshpegoj, ishte, imagino tani, në një në atë mëngjes, ku ndodhë krimi, njëri ka, sa për ka përfundu i fermë buku, njëri sa për ka bo një lokal buku, njëri sa për ka bo një investim buku, u vra, do më thënë, gjithë kjo dashuri bin tokë edhe duke të sikur vetëm është vra, dhe po ta mësh me përqinje, bilesi ishte një intervjist shumë e bukur në Velipoj e një qytetari, duke të vite nga jasë, nga Kosova, të shka, edhe i thënë, si përkaloj, i thënë, jo, në kuto me menimin që u jam i tre me shumë, valla, edhe përkaloj shumë mirë me fëmi, me familje, një e tjetër, i thënë, po atë ka tërëndit në e qi krimi qëfar dhe, pa e njëra që në odhe këtu, dhe, e mund këtu më Velipoj, dhe, unë dhe, të më fani, dhe, unë s'kam asë Facebook, dhe, asë lajme se show, dhe, pa e më përdu kënoj që me fëmi, me fëmi, në fakt, do të shiloja një gjë, në qo se do shkosh në zonën nga rjolli, nga boksë rjolli, që është, do më thënë, sa zbret atë malin e Velipojës, në kratë malë, që fillon, e deri në Vilu, ke një ndër zonat më të mirë mbajtura dhe të pasra, pa mbarësish këtyre probleme që kanë, më të mirë mbajtura dhe të pasra të Shqipërisë. Vetëm me rregull, me... Unë kam që në boksë rjollë, dhe u afrua njëri me motor uj, ka dalë pronari që i bërtiti që të largohi. Ndërkohë në Himari i grinin si me makin mishi. Ishin vrarë tre veta, bëhë fjalë për paraja 4 vjetë, u vrarë dhe një ruzë, bile me skafe vrana.
Ndërkohë aty dolën ato turp që jam shqiptar, u vrarë rusë. Po. Tu më arri vërtet doli. E ke pse këto blogerat ata janë. Po, aty kishte turp që jam shqiptar, ne vrasim turistët, ne bëjmë këtë. Në fakt, nuk pavarësisht që e trajtojmë me humor, kjo duhet pa shumë qartë edhe shumë thellë, edhe nga politika, po edhe nga organet kompetente. Ok, kuptojnë që një piesë bëjnë për klikime. Jo, kjo është ka të bëjmë me neve, ka të bëjmë me qasje në gazetarëve. Në qofë se unë nuk do luftoj për klikimin, që të marrë një klikim me çdo kusht, kjo krijon... Dikë, duhet këtë, normalisht, unë mendoj, dhe kam parë rast analoge jashtë, që në momentin që gazeta jota ose... se më thëmë media jo dhe bëhet diska që një gjallë, që hap terror, normalisht duhet hidhesh një gjyqë, po jo nga qytetarët, jo nga politika, nga biznesmenet, tjetër ka investu, tjetër ka investu jetën, mundin, ka mund fëmin, me gjak për hecën hapën, tjetër tja bëhë Shqiprin të merë krimi, më këtë pëse se u shvra njoni diku, ore, nuk është e mirë, as i vrasë nuk është e mirë, më këtë, edhe të vrasë Shqipull, prap ka njërës që të thonë, që au bo kjo. Por problemi është që ta bësh këtë si gjokë parsore të një dite, ose një lajmë i bombardum, kjo nuk është, nuk bëhet më fjalë sa e do t'i klikimin, bëhet fjalë sa dëmë psikologjik t'i sjellë. Dhe parametrat në botë sot me psikologjin ka nësë përpara, nuk bëhet fjalë më që ajtë të palogarizën se t'i më shetësove mu. Këtë janë parametra, sa për qinë t'i ullë prodhim të arinë, sa qëfar i ke bo këti biznesi, qëfar i ke bo kësaj pjese, se njësë për investojnë këtu, njësë për investojnë. E di që për këthejnë më shumë se për ikin, dhe kjo është prapë në heshtje, për këthejnë më shumë se për ikin. Për këtë duhet përës Kosa Baja Banë që është... Për ka gjithmonë një fluks këthimit. Po të them, dhe më e bukra është masi marin vlerët e caktuara, kulturën e caktuara këthen, dhe nëse media do bëj rolin e një media, nuk po të them të tjetë media komptare, që të ketë një farë krenari, se s'mund presh krenari nga loj robi që është fut media, aja i se ka krenari nga zvet si person, a më këtë si ta mësimu ta ketë komptare. Pak të ndo ishte në baza qytetarie, ose në baza të një shteti, ose të një shoqërie, ku jetë të njerës, sepse s'mund dalësht ti përshumë nga një lokal, a është mundësi e dalësht nga një lokal të thush, ka pas mi mrena, kara kjo, kara jo, e se të rajnë të fuzin drunin, pra është një loj. Pra nëse arrijet, se është shumë e rëndësishme, nëse arrijet që media jonë, thjesht të marri rolin e saj, të jesh i bindur që mira e mira shqiptarë do këthehen. Të din realitetin, që farë në vërtet në do në Shqipëri, jo... Me vërtej e ka që optimistit se të shikoj në... Jam shumë optimist, një gjë. Edhe kylloj pesimizmi që kanë kap të rritë, është thjesht pasoj e politikës, janë njërës të mërkullushëm, kanë energji fantastike. Po t'i thua sa t'i të riu, dëgjo zemërime, ka përshë emisione, një gjo, sa kujto të zemërja është kaqë, hajtë i bëjmë logarit bashkë, marim tabelin, merë kaqë, nuk do bësh do të këte punë, ka këto punë, dhe këto janë rogat, kaqë është qëra e një dhome, kaqë është qëra e një shpije. Tani, nëse ti do punosh në Shqipëri, ti kujto se do t'japi 10.000 lekë, nuk ekzisto 10.000 lekë, asë 10.000 lekë, asë 30.000 lekë për punëtor që janë të mirë, që janë specializuar. Nuk ekziston këtë shumë. Aty bëhet fjalë 50.000 e lartë. 50.000 e lartë, për njeri, bravo. Bile, po t'i jetë punëtor, ato 50.000 mund t'i fitoj edhe për 2-3 orë punë. Këte po t'them. Pra, t'ja shpjegosh ati të riu. Më ka takuar mua, kusë do të punoj për 2-3 orë, për një punë që është 3 orë, ta merë 50-60.000 lekë, në të në thënë pa... Po elektriciste, dë mosh 50.000 lekë për 3 orë, ose 4 orë, ose për i ditë, amë këpëta mund të mosh dhe 100.000 e 200.000, dhe mos rri të bo këtë unë, OJF, edhe dajme e këshu, amë këpëta edhe të ndërtosh jetën t'i eshë pakton, amë këpëta të kesa të karakterin të ata dhe fjalla jote vërtet të të bëjë, ty se të qëfari e, se do të detrojës të rrënjës gjithë ditë, në amë këtë si mund të shofi dhe dashura, ku e di unë familjë një tjetër. Jo, më bëri për shqipje, diska. Gabriele Salvatore ka bëri një film shumë bukur, është në Netflix, Italia e viteve 60, ani 60, dhe tregon jetën me filmime originalet, asaj kohë, marë nga reportajet,
Italia viteve gjatë jetës ishte më keq se neve që jemi sot, sepse po shikosh fshatrat që merr ai fshatrat e jugut italisë të Afrika. Në një dhomë me kushte skandaloze. Okej. Okay. Edhe ne kemi aftësinë ta gjejmë momentalisht ndonjërin që është në një dhomë pa zjarr, pa drita, po nuk mund thuash që është në Shqipëri, domethënë. Dhe kishte kapur diçka shumë interesante. Tregonte, ishin të rinj, ti çfarë te bilardja, çfarë punë bën? Unë punoj, rritë mami dhe te babi, thoshte. Po këndër mund punosh, jo, derisa kanë lekat apo do punoj. Kjo është edhe një fazë e brezit tonë, të ashtë që ka mami, babi, lek. I thoshim, po të tjetëri, jo, asë unë s'punoj, po se nuk punojnë, po sepse ka e dashura, ka lek, më mbana jo. Po të tjetëri, se s'punojnë, po unë pretendoj, ta, për më tepër. Po qa arsimi ke, s'kam arsimi, po qa do të bëhet, duhet bëhem aktor, thoshte. No, ishte më shmenja që ishte, kjo egziston, besoj, edhe tek të rinë deri në momentin që nuk ju pret koromanen në familja, ti thotë është të nëzire lekun vetë. Gjithsesi, e bëra për të vazhduar mendimin tënd. Po ju keni qenë edhe zëvendës ministër drejtësie. Është kjo situatë kriminalitetit të neve që jep shtypi. Në fakt mua kohësori Bari dikur më thoshte që në Japixha, një lagje Bari të ne vritën nga 2-3 ditë, po smeret njëri me ta të nxjerrin në gazetë. Mundet, domethënë, ajo që unë u përfshiva, le të themi, në mënyrë të drejtë për drejtë me pjesën e krimit, ishte kur të miturit ballafaqohen me krimin, që për shkak se Ministria e Drejtësisë administron sistemin penitenciar të burgjeve. Pra, Ministria e Brendshme merret me atë gjën që ndodh, pra, me krimin ndërsa ndodh. Po, shifrat flasin. Ajo çfarë unë po kuptoj fare mirë nga Amarildo, si një njeri i stërvitur, po themi, për të nga një media serioze, e cila shkon dhe merret me faktin, edhe pastaj të paraqet faktin, një, e dyta, është e vetëdijshme që në misionin e saj ka të mirën publike. Dhe në të mirën publike, kur krimi është tërësisht një krim, le të themi, i pa konsider, nuk është fenomen shoqëror, e merr dhe e pasqyron në një mënyrë të caktuar, ndërkohë që nuk bën të kundërtën. Por duke u kthyer për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, ajo çfarë vurare është që ne krijuam një program të posaçëm për të miturit të cilët ballafaqoheshin me ligjin, qoftë kur e shkelnin atë, po qoftë kur ishin edhe viktima. Dhe numrat, domethënë, nuk është që janë numra që ti shef në madje edhe në vende të zhvilluara. Pra, nëse sot ne vizitojmë po themi një nga demokracitë më të konsoliduara të Amerikës, nëse do kishim një sy që të shkonim dhe të futeshim në sistemin penitenciar amerikan, do më thënë kemi vënde, kemi shtete ku kemi të mitur që presin edhe vendimin me vdekje. Pra, dua të them që ata janë përgjigjur krimit në një mënyrë që ka prodhuar më shumë, sepse krimi prodhon krim. Pra, dhuna, në momentin që ti fillon të ushtrosh, ajo fillon edhe... Edhe dhuna psikologjike e medias prodhon krim, e? Pra, ajo fillon dhe shumë fishon veten. Pra, kështu që në momentin që ti është shumë e rëndësishme çfarë i thua vetes dhe është shumë e rëndësishme çfarë i thua shoqërisë, media. E di çka më ka bërë përshtypje, thonë, më fal, po bëjmë një bashkëbisedim. Ca kohë televizionet shqiptare shfaqin filma ku ekzekutimet bëheshin me plumba në kokë. Dhe më një herë mbas kësaj vrasjet shqiptare, të cilat bëheshin si mbas stilit tonë të vjetër që i binte diku nëpër trup, vrasjet e shqiptarëve, po ta shikosh statistikisht, mbasi filluan shfaqeshin këto filma, patën një rritje me ekzekutime duke i gjuajtur në kokë kundërshtarit ose viktimës. Pra, media pa diskutim, mua aty më është mbushur mendja, që mos të futemi dhe ne të bëjmë duke treguar në detaj, pra që mos të bëjmë dhe ne ishte një detaj për treguar ndikimin e medias. E bëra për shaka, për humor. Pra, shoqëria e jon është një shoqëri e zakonshme në që po kalon një post-transicion të gjatë dhe për shkak të bërjes keq të politikës, se siç është politika ajo që krijon emigracion, ikje masive, dhe ashtu është edhe politika ajo që kthen... Unë ndoj që futen para dhe nga jashtë për të kriju... Ajo që kthen njërës si juve, dhe si, do më thënë me ekspertize, apo siç po ndodhë tani, për shumë që një nga programet më nërsa ne flasim, unë do thoshja që e bën
shumë krenar fillimin e mandatit të tretë, është gati për Shqipërinë. Pra, si mundet që të kthejmë djemët edhe vajzat të cilët të bëhen pjesë e të mirës të madhe të përbashkët që po përpiqemi të ndërtojmë në Shqipëri. Kështu që është shumë e rëndësishme që ne mos të egzagjerojmë, të shmangim ekstremet. Pra, nuk mundet të fillojmë të mbjellim krim aty ku nuk ka, nuk mundet ta zmadhojmë aty ku nuk ka, por mbetem dhe njëherë një besimtari fort i familjes. Qytetari ose dhe shtetari nëse ti do, bëhet në tavolinë e bukës, bëhet në tryezën e bukës. Pra, është shumë e rëndësishme për ne etrit, do më thënë babalarët, kemi një rol të pa imaginushëm në që lidhe drejt për së drejti me një shoqeri pa dhunë dhe pa krim. Çfarë modelojmë ne në shtëpi, në atë tryez, çfarë bisedash ne bëjmë aty, ato gjëra do projektohen nesër në shkollë, në zyrë, në punishte, në kudiu, në treg. Pra, ai fëmi që ne shofim sot, unë gjithmonë sa herë që shof atë lajmin, me sytë e mendjes me njerë shof prinder të cilët, ose s'kan mundur, sepse jo domosdoshmërisht, ose kanë qenë të pavëmendshëm ndaj gjithë që kanë modeluar, ose kanë qenë neglizhent, ose kanë qenë të qëllimshëm. Prindi në këtë shoqëri ka një rol akoma më të vogël nga ç'mundet. Më kupton nga çfarë? Jo, të kthehemi te kjo. Një rol tepër të vogël sepse e gjithë media, e gjithë çfarë, nuk e flas vetëm për media pra në televizive, po e kanë fjalën dhe të gjitha. Ndore ka prindi ta mbylli trafik televizor dhe mos ta lërë gjithë ditën ndezur. Po nuk e bëhet ai speakeri. Po do të prindi programin, se po do prindi, se prindi ka hallet e veta, më kupton. Jo, po mendoj kështu që ka pa i madh ti jam fëmijë. Jemi nominuar edhe fundit të kthehemi te ajo e vogla jon, domethënë. Zona juaj ka kriminalitet? Zona jon hyn tek zonat shumë të sigurta, nëse ka ngjarje, janë ngjarje të cilat nuk ndodhin nga banorët e zonës. Natyrisht që ka konflikte të vogla aty këtu midis kufitarëve për kufirin, është shumë e rëndësishme për ne që të dim shumë mirë ku është kufiri. Por jo, nuk i hym tek pjesa që nuk jemi pjesa e ndjer. Po. Nuk po them që ka pjesë të tjera, ka zonë, por nuk është se të paktën në bisedat që më kam pasur me komisarët që kanë qenë në zonë, nuk hyjnë tek zonat që kanë... A Marito, ty si duket, si... Qa të shpiju që zgjodhe pezën, jam kurio? Pezën ishte thjesht rastësi, në më të gjungë shumë, e gjithë se unë kam po ushtrinë në ndroqë, por është i ven perlë, është ven i bugur, dhe nuk është dëmtu aqë shumë sa që ishin dëmtu fshatrat e tjera vërdalë. Qa ke ndërbën të zhvillosh ato? Unë së pari du të bëj, du të sjell fshatë në fshatë. Së kam pa diqka të bugur diku, edhe du të bëj një shpi si fillim, pas të shofim. Êshtë diqka që e ke parë në Angli dhe do ta... Jo, se kam pa vetëm në Angli, e kam pa trend botës, se si është një shpi bagje. Mos në e tregona e lërë surpriz. Bizde kështë e prej dhe këtë fjallë. Jo, është e bugur, është i gjo që e disë është problemi, fshante për shumë është një ndër gjonat ku mund shkojnë gjithë problemet që ka nëth në një vënd. Qëfar do të ndodhe në Angli, për shumë, ku futesh këtë zona fshatit, është një mrekulli. Ka pemët e veta, ka shpite veta në formën e vetë. Pra gjithse cili fshat ka një farë krenarie, ka rrujt atë farë krenarie, që ndoshta ka rrujt me ligjë, së është dhe ligjë që të thynë... E në me dru. A më do... Kur them ligjë i hyvë druni, ose me... Pasaj këthejt frika në kulturë. Frika këthejt në kulturë. Dhe unë përmena shpara celebration dhe në një menoj që unë kam ne përpërmë. Jo, pikë ishtë lejimi, qëfar unë kam parë, pikë ishtë lejimi i kafshimit të një fshati, ka ishtë bukës e që kemi në, dhe të shpenzimit të aqë shumë parave shqiptarë, unë kur i shohë, më dhemë zemrën, sa i ka shpenzu në mënyrë zakonshme, në 4-4, vlaj vetë ka shpenzu qikë më shumë se vlaj, ka po 5, dhe kanë bëhë dy gjona shumë stresuse për njëri tjetërin, dhe s'kanë
asë si lek nuk marrë nga ta se të dyja në Itali. Unë këto të një të më thënë. Dhe kjo ka ndodhë jo rastësisht. Prandaj thashë që Sali Berisha ka qenë një gjeni. Ndërkohë mund të bënin atë që thatë, ta bënin dy kate më të ulës, dhe sot, dhe sot vetëm ajo shtëpi që mund të kishte ndërtuaj atëherë ti bote 500.000 euro, ndoshta se do ishin rritë dhe pemët, do am këtu të kishte njerëz që janë lodhë nga jeta dhe vinin japin ndekët për të bëjë gjë të tillë, për të blejë gjë të tillë. Kusht aty ai nuk ka shans ta blejë njerëz, sidomos njerëz që ka lekë, nuk ka shans ta blejë atë. Okej. Ju falenderoj që ishit sot me mua, zoti Gogu, zoti Pregapuca, do kemi rast të bashkëbisedojmë më rishta, se ishte një temë më tepër një bisedë lirshme për zonën ku juve banoni. Duhet edhe t'ju falenderoj sepse natyrisht ju mbani për mua mbani atë flamurin e qytetarisë në media dhe kjo nuk vje besoj nga kultura e para, për edhe nga krenaria kombëtare dhe personale, dhe unë shpresoj që çdo njoni të falenderoj. Paketë këtë, të filloj të amari nga pak të falenderoj. Të falenderoj. Amarildo, falemderit që ishë sot, Toni, falemderit që ishë sot, falemderit juve që në ndoqët, natën e mirë.